Kryeministri Mickoski paralajmëroi arrestimin e një ish kryeministri. LSDM-ja kundërpërgjigjet me akuza për marrëveshje të pista ndërmjet Orbanit, Mickoskit dhe Vučićit. Qeveria po analizon ecurinë e lëvizje të çmimeve për të parandaluar dëmtimin e xhepit të qytetarëve. Drejtoria e të ardhurave publike ka njoftuar se gjatë vitit të kaluar mbi 70.000 qytetarë kanë marrë 577 milion euro nga jashtë. Shkupi do të jetë qyteti kulturës në vitin 2028. Kreu i kryeqytetit paralajmëron rikonstruim të kalas, qarshis, urës së gurit dhe akauduktit. Përshëndetje, shikues të nderuar, jemi me lajmet qendrore në televizionin Shenja. Kryeministri Hristian Mickoski parandjen se shumë shpejt zyrtar të lartë nga qeveria e LSDM-s, ish kryeministra do të përfshihen në përndjekje të caktuara. Ndërkohë, LSDM vlerëson se kryeministri po paralajmëron procese të ardhshme pa prova dhe me ndjesi personale, gjë që sipas tyre krijon presion politik. Parandjenjat e Mickoskit erdhën pasi LSDM kërkon ekstradimin e ish kryeministrit Nikola Gruevski nga Hungaria. Edhe LSDM njëjtë si Mickoski ka parandjenja se do të zbulohen bizneset e Mickoskit dhe Orbanit. Kërkesa e partisë opozitare LSDM për kthimin e ish kryeministrit Nikola Gruevski nga Hungaria për të ardhur në maqeninë e Verutë që ta vuajë dënimin me burg këtu, ka bërë që kryeministri aktual Hristian Mickoski të shpalos ndjenjat e tij. Ai tha se ka një ndjenjë që shumë shpejt, siç tha, zyrtar të lartë nga qeveria e LSDM-s, ish kryeminista do të përfshihen në përndjekje të caktuara. Megjithatë, për këtë Mickoski tha se nuk ka ndonjë informacion zyrtar, por vetëm ashtu e ndjen. Kam ndjenjë që shumë shpejt funksionar të lartë nga qeverisja e LSDM-s, ish kryeministra, kryetar të qeverive, të afërm të tyre nga familja, do të përfshihen në përndjekje të caktuara. Kam ndjenjë, nuk them që kam informacione, kam ndjenjë. Presja dhe atëherë kur të ndodh kjo, gjithashtu do të kenë konferenca të tilla dhe atëherë nuk do të thonë se kjo është përndjekje politike, por të njëjtit do t'i thërrasin të përgjigjen para organeve, respektivisht ta dëshmojnë pafajësinë e tyre. Ndërkaq, pas kësaj deklarate, i mënjëhershëm ka qenë reagimi i LSDM-s, të cilat këtë deklarate cilësojnë si politike dhe si përpjekje për të ndikuar në opinionin dhe institucionet e drejtësisë. Partia opozitare thotë se kryeministri po paralajmëron procese të ardhshme pa prova dhe me ndjesi personale, gjë që sipas tyre krijon presion politik. Ndërkohë, në të njëjtën mënyrë si Mickoski, edhe nga LSDM kanë shpalosur disa ndjenja. Kemi ndjenjë se frika i ka hyrë thellë në palës Mickoskit, kemi ndjenjë se Prokuroria Evropiane tashmë e ka në dorë lëndën për kombinimet e biznesit të Viktor Orbanit, në të cilat është i përfshirë edhe vetë Mickoski. Kemi ndjenjë se qytetarët e Maqedonisë shumë shpejt do të dëgjojnë detaje tronditëse për marrëveshjet Orban Mickoski Aleksandar Vučić në Ballkan. Kemi ndjenjën se Mickoskin e pret i njëjti fat si Nikola Gruevski, vetëm se këtë herë do të duhet të përballet me të. Edhe kryeministri Hristian Mickoski, por edhe nga partia opozitare LSDM, theksojnë se të gjithë duhet të jenë të barabartë para ligjit dhe të gjithë ata që kanë thyer ligjin duhet të dalin para organeve të drejtësisë. Kryeministri Hristian Mickoski tha se janë duke e shqyrtuar se çfarë masa të marrin për produktet ku ka pasur rritje më të lartë të çmimeve. Kryeministri sqaroi se pret që në bazë të trendeve të bursës, çmimet të mbeten të njëjta edhe javën tjetër, ndërsa ka mundësi që të ulen sërish. Autoritetet pretendojnë se çmimet e produkteve bazë kanë shënuar vetëm rritje minimale, madje duke thënë se të një pjesë e produkteve ka pasur edhe uljet e çmimeve. Ministria e Ekonomisë dhe Punës ka publikuar rezultatet e analizës së bërë së bashku me Inspektoratin e Tregut, në kuadër të së cilës kanë bërë krahasime të lëvizjeve së çmimeve të produkteve bazë ushqimore dhe jo ushqimore. Siç thuhet në njoftimin e ministrisë, analiza përfshin çmimet e 55 produkteve më të shitura, të përcjella
në 4 zinxhir tregtar me pozicionim të ndryshëm të çmimeve në periudhën nga 1 shkurti deri më 1 prill të vitit 2026. Sipas kësaj analize, është regjistruar rritje minimale e çmimeve të shitjes prej 0.43% derisa çmimet e blerjes shënojnë rritje diçka më të lartë prej 1.01%. Në të njëjtën kohë, marzhi mesatar i fitimit bruto të tregtarët është ulur nga 16.28% në 15.80%, gjë që sipas ministrisë tregon se një pjesë e presionit nga rritja e çmimeve blerëse është absorbuar nga tregtarët me qëllim që të ruhet stabiliteti i çmimeve për qytetarët. Te produktet ushqimore bazë ka rritje të lehtë prej 0.45%, me qrast rritje më të mëdha ka te kosi, djathi, vezët dhe vaji, te frutat dhe perimet ka rënje prej 0.86%, përkundër rritjes së domateve dhe qepëve. Te produktet bazë të higjienës është shënuar rritje prej 1.42%. Në lidhje me këtë, kryeministri Hristian Mickoski tha se janë duke e shqyrtuar se çfarë masa të marrin për produktet ku ka pasur rritje më të lartë të çmimeve. Momentalisht, po mendojmë se si t'i ulin çmimet për qytetarët për një grup të saktuar të produkteve, ku kemi përqindje dyfishore të rritjes, se dhe së shpejti do të dalim me një qëndrim. Për ndryshe, kemi edhe produkte të cilat për hir të së vërtetës janë liruar. Kemi krahasuar 4 markete, Zur, Kiper, Kam dhe Vero. Ajo analizë është bërë shumë thelbësisht, kështu që në këtë moment gjendja është e këtillë. Sa i përket çmimeve të karburanteve, kryeministri tha se pret që në bazë të trendeve të bursës, çmimet të mbeten të njëjta edhe javën tjetër, ndërsa ka mundësi që të ulen sërish. Drejtoria e të ardhurave publike ka regjistruar 10 mijëra raste të hyrjeve financiare nga jashtë vendi në periudhën nga viti 2020 deri në vitin 2026. Sipas të dhënave zyrtare, mbi 70.000 qytetarë kanë marrë 577 milion euro nga jashtë vendi. Mbi 70.000 qytetarë kanë marrë 577 milion euro nga jashtë vendit vetëm në vitin 2025. Në periudhën nga viti 2020 deri në vitin 2026, Drejtoria e të ardhurave publike ka regjistruar 10 mijëra raste të hyrjeve nga jashtë vendit tek qytetarët. Siç informoi drejtoresha e Drejtorisë të ardhurave publike Elena Petrova në brifingun e sotëm me gazetarë, në vitin 2020 janë dërguar 11.527 njoftime për të ardhurat të mundshme të tatimeve. Pas analizave të bëra, 2.276 persona kanë dorëzuar vullnetarisht llogaritjet elektronike, ndërsa për 3.637 persona detyrimi është përcaktuar sipas detyrës zyrtare. Në total, 5.913 persona janë detyruar, ndërsa për 5.614 është përcaktuar si janë transferta private. Gjithashtu e tha se taksa e përcaktuar ka arritur në 171.6 milion denar, nga të cilat deri më tani janë mbledhur 30.4 milion denar. Në periudhën deri në vitin 2024, raportimi të ardhurave nga jashtë ka vazhduar dhe një pjesë e detyrimeve u përcaktua në bazë të njoftimeve nga DAP. Në gjysmën e dytë të vitit 2024, ajo njoftoi se filloi një analizë sistematike dhe verifikimi të dhënave të paraqitura nga bankat në administrat, të cilat nuk ishin përpunuar më parë në këtë mënyrë. Sipas të dhënave bankare, në vitin 2025, 70.869 qytetarë morën hyrje nga jashtë në shumën prej 577 milion eurosh. Jo të gjitha këto hyrje janë me tatim. Deri më tani janë dërguar 9.522 njoftime, edhe 4.459 persona kanë paraqitur vullnetarisht llogaritjet. Ajo sqaroi se tatimi të ardhurave të fituara jashtë vendit nuk është një detyrim i ri, por pjesë e sistemit, ndërsa porositë e qytetarëve që kanë detyrim të deklarojnë në mënyrë të pavarur të ardhurat e tyre, veçanërisht kur paguesi nuk është vendas. Punimet në bulevardin Boris Trajkovski pritet të nisin javën e ardhshme. Këtë premtim e ka bërë kreu i kryeqytetit Orse Gjorgjevski, i cili është pyetur nga gazetari i televizionit Shenja për fatin e këtij projekti, i cili ka nisur që në kohën kur në krye të Shkupit ishte Petre Shilegov.
Edhe pse duhej të ishte projekti nisur e i përfunduar, politikanët në vendin ton vazhdojnë të japin premtime të reja për problemet e vjetra. I tillë është rasti edhe me bulevardin Boris Trajkovski, të nisur në kohën kur me kryeqytetin udhëhiqte Petre Shilegov. Ky projekt vazhdon të mos jetë i përfunduar, edhe pse nga ajo kohë kanë kaluar më tepër se 7 vite. Kreu i kryeqytetit Orse Gjeorgjevski tha se është i njoftuar me këtë problematik dhe premtoi se punimet në këtë bulevard do të nisin javën e ardhshme. Javën e ardhshme do t'i vazhdojnë punimet për ndërtimin dhe përfundimin e bulevardit të Boris Trajkovski, që është në territor të komunës së Kiselavodës, një problem disa dekadash me të cilin në përditshmëri janë përballur qytetarët. I pyetur nga televizioni Shenja, Gjeorgjevski tha se punimet në këtë bulevard dhe disa bulevarde të tjera do të përfundojnë para festave të fundvitit. Po presin jo 4 vjet, por presin zgjidhje tashmë 15 vite. E thashë dhe jam i bindur se shiritet e bulevardit Mumin Potok, Boris Trajkovski dhe Ljubljanska do t'i presim gjatë vitit të ri. Neglizhenca institucionale dhe strëzgjatja e punimeve në këtë aks rrugor ka revoltuar edhe qytetarët, të cilët javë më parë për televizionin Shenja deklaruan se kjo rrugë nuk bëhet dhe se politikanët tanë garojnë me njëri tjetrin se kush do të vjedhë më shumë. Posta e Maqedonisë së Veriut sot ka pranuar 100 automjete të reja të siguruara nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve. Bëhet fjalë për 10 furgon dhe 90 automjete pick-up. Ministri i këtij dikasteri Aleksandar Nikoloski njoftoi se këta 100 vetura kanë kushtuar 104 milion denar ose 1,69 milion euro. Sipas tyre, me këtë investim pritet përmirësimi dukshëm në shërbimet postare, dërgesa më të shpejta, më të sigurta dhe më efikase për qytetarët dhe bizneset në të gjithë vendin. Automjetet e vogla janë me kapacitete ngarkese prej 750 kg, ndërsa të mëdhat prej 1800 kg dhe do të ndihmojnë shumë në përshpejtimin e dërgimit të porosive. Jam krenar përsërisht që nga vlera prej 130 milion denar pa TVSH në auksion elektronik, çmimi u ul për 25 milion denar, që do të thotë se kemi kursyer diku 400.000 euro vetëm në këtë prokurim publik. Çmimi final është 104 milion denar pa TVSH. Ilyas Veseli nuk do të jetë më kryetari i Këshillit Komunal në komunën e Sarajit, sepse në mbledhjen e 8 i njëjti është shkarkuar nga detyra e marrë më njëherë pas zgjedhjeve lokale. Propozimin për shkarkimin e Ilyasit e mbështetën 10 këshilltar duke votuar pro, ndërkaq në po të njëjtën seancë detyra lënë bosh nga Ilyasi, ju besua këshilltarit të Vlenit Amir Idrizi, që në zgjedhjet e fundit lokale ishte bartësi listës së këshilltarëve. Pas marrjes së detyrës, Idrizi ka njoftuar se këtë detyrë do ta justifikojë me punë të ndershme, korrektësi dhe përkushtim për të gjithë qytetarët. Gjithmonë kam besuar se çdo gjë që vjen në kohën e vet, edhe sot është një prej atyre ditëve. Faleminderit të gjithëve për besimin, ka shkruar Idrizi. Në muajin e parë të vitit 2026, numri i përgjithshëm i turistëve në Maqedoninë e Veriut është rritur për 6,0%. Turqia prin me numrin më të madh të turistëve të huaj. Sipas të dhënave nga enti shtetëror i statistikave, në periudhën janar-shkurt 2026, numri i përgjithshëm i turistëve është rritur me 6,0%. Turistët vendas u rritën me 5,1% dhe turistët e huaj u rritën me 6,5%, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Sipas të dhënave, në shkurt të vitit 2026, 48.654 turistë realizuan 94.652 qëndrime me net në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nga numri i përgjithshëm i turistëve, 32,6% ishin vendas dhe 67,4% ishin turistë të huaj, ndërsa numri i qëndrimeve me net ishte 94.652, nga të cilët 38,1% ishin turistë vendas dhe 61,9% ishin turistë të huaj. Ndërkaq, thuhet se në periudhën janar-shkurt 2026, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, numri i përgjithshëm i qëndrimeve me net është ulur me 1,6%. Kështu që tek turistët vendas ka pasur një rënje prej 0,2% dhe tek turistët e huaj ka pasur një rënje prej 2,6%.
Vendet nga të cilat kanë ardhur më shumë turistë huaj në shkurt të 2026, 5.011 nga Turqia, 3.523 nga Greqia, 3.278 nga Serbia, 2.181 nga Gjermania. Ndërkaq, media amerikane CNN shkruan për Maqedoninë si një destinacion turistik europian, i cili sipas saj është një nga ato që padrejtësisht mbeten në hijen e qendrave turistike më të njohura. Në numrin e fundit të buletinit turistik CNN Travel, Maqedonia përshkruhet si një destinacion dramatikisht malor, me peizazhe natyrore që kombinojnë lugina të gjelbra dhe maja të mbuluara me borë, me një klim me diell dhe një gastronomi të larmishme, specifike lokale dhe shumë të lidhur me traditën. Mes tjerash, vëmendje e veçantë në tekst i kushtohet liçenit të Ohrit, ku përveç Ohrit theksohet se ka edhe atraksione të tjera për tu parë, nga pazari i vjetër i Shkupit deri tek kanioni Matka, kisha, manastire, si dhe rajone të verës dhe parqe kombëtare, të cilat ofrojnë një përvojë të larmishme në një zonë të vogël gjeografike. Autoritetet në kryeqytet po përgatiten për vitin 2028, kur Shkupi do të jetë qytet i kulturës. Kryetari i qytetit të Shkupit, Orse Gjorgjevski, paralajmëroi rikonstruimin e qarshisë së vjetër, urës së Gurit, akuaduktit, po edhe kalasë së Shkupit që pritet të jenë pikat kyçe të këtij organizimi. Shkupi po bën përgatitjet e fundit që në vitin 2028 të jetë qytet i kulturës. Në vigjilje të kësaj sot në kryeqytet erdhën kryetarë të komunave nga Gjermania, Slovenia dhe vende të tjera për të parë nga afër vendet në të cilat do të realizohet ky manifestim. Niko Qiri, Orse Gjorgjevski, tha se Shkupi po bën të gjitha përgatitjet për të mirëpritur në mënyrë sa më të mirë këtë organizim me përmasa botërore. Me qëllim që organizimi të jetë sa më i mirë, Gjorgjevski paralajmëroi rikonstruimin e qarshisë së vjetër, urës së Gurit, akuaduktit, po edhe kalasë së Shkupit, që priten të jenë pikat kyçe të këtij organizimi. Rekonstruimi i kalasë së vjetër, sepse pjesa më e madhe e organizimeve do të mbahen pikërisht në kala, qarshia e vjetër e Shkupit, për të cilën punimet filluan nga dita e djeshme. Akuadukti, që në të vërtetë është edhe simboli i qytetit, një kujtim i rrallë në Europë, që kemi fatin ta kemi në Shkup. Ajo do të kthehet në skenë ose arenë verore, që do të jetë tërheqëse edhe për veç shkupianët, por edhe për ata që do të vinë nga Europa dhe jo vetëm. Do të ndërtojmë edhe mega parqe. Një nga simbolet që do të mbetet është edhe posta e vjetër, të cilën do ta marrim nën ingerencat tona. I vetëdijshëm se situata vende në kryeqytet është kaotike, shkaku i mbeturinave, mungesës së transportit, po edhe problemeve të tjera. Gjorgjevski tha se po punohet me shumë vullnet që gjendja të përmirësohet. Sot kisha mundësi që t'i shëtisë mysafirët në kala, tek ura e Gurit, por edhe në kej rreth e Vardarit, për t'ua prezentuar atyre. Punojmë në mënyrë intenzive, qyteti aktualisht është në gjendje stabile, nuk i kemi borxhe askujt, veç asaj kemi edhe mjete financiare rezervë nga 4 deri në 6 milion euro. Kompani serioze dhe të përgjeshme po na ndihmojnë këtë periudhë. Kemi siguruar mjete që përmes asociacionit turk Mato të bëjmë ndriçimin e urës së Gurit, sepse për 20 vjet nuk ka pasur ndriçime siç kërkohet, është lënë në harez, ndërsa është një nga simbolet e qytetit. Veç projekteve të përmendura, Gjorgjevski premtoi edhe ndërtimin e një kinemaje, rikonstruimin e kopshtit zoologjik dhe shumë projekte të tjera. Paralajmëroi 100 autobus të rinj për ndërmarrjen për qarkullim publik, po edhe 50 autobus që do të shërbejnë për lehtësim të qarkullimit ndërurban. Prokuroria Speciale dhe pale e dëmtuar kanë kërkuar burgim të përjetshëm për të akuzuarit për sulmin në Bansk, duke cilësuar këtë si dënimin e vetëm proporcional me peshën e veprës penale. Gjatë fjalës përfundimtare, prokurori i çështjes Naim Abazi deklaroi se rasti përfaqëson një përballje të drejtë për drejtë mes rendit kushtetues të Kosovës dhe një organizimi të armatosur me qëllime terroriste. Sipas tij, ekzistojnë prova të qarta se grupi ka qenë i mirë organizuar që prej vitit 2021 në Rashk me synim prishjen e rendit dhe shkëputjen e një pjese të territorit të Kosovës. Prokuroria paraqiti video dhe fotografi si dëshmi për përfshirjen e secilit të akuzuar në sulmin ku mbeti i vrarë Reshteri Afrim Bunjaku. Edhe avokati i familjes Bunjaku, Arianit Koci, kërkoi gjithashtu burgim të përjetshëm për të akuzuarit.
Një grup prej 350 ish ministrash, ambasador dhe zyrtarësh të lartë evropiani kanë kërkuar Bashkimit Evropian të pezulloj marrëveshjen e asocimit BE-Izrael duke akuzuar Tel Avivin për shkelje të detyrimeve për të drejtat e njeriut në territoret palestineze. Ata gjithashtu ngritën shqetësime lidhur me legjislacionin e miratuar nga Parlamenti Izraelit me 30 mars duke pretenduar se ai prezanton dënimin me vdekje për të burgosurit palestines ndërsa përjashton izraelitët hebrejnë. Ata i kanë bërë thirrje BE-s që të pezulloj marrëveshjen plotësisht ose pjesërisht të ndaloj tregtin me vendbanimet të pezulloj bashkëpunimin ushtarak dhe të zgjeroj sanksionet dhe ndalimet e vizave për individët e përfshirë në represion. Përfaqësues izraelit dhe libanez u takuan për herë të parë pas më shumë se 3 dekadash për bisedime të drejtë për drejta politike, një ngjarje kjo që u përshkrua nga Shtetet e Bashkuara si një moment historik. Një raund tjetër i takimeve pritet të pasojë së shpejti, qëllimi i takimit në Washington ishte të ndalen luftimet mes Izraelit dhe Hezbollahut të mbështetur nga Irani. Libani kërkoi një anëpushim dhe masa për zgjidhjen e krizës humanitare. Dy vendet nuk kanë marrëdhënie diplomatike dhe bisedimet e fundit të drejtpërdrejta në nivel të lartë midis tyre kanë ndodhur në vitin 1993. Presidenti i Kinës bëri thirrje sot për një koordinim strategjik më të ngushtë dhe më të fortë me Rusinë për të mbrojtur interesat e të dyja vendeve dhe për të ruajtur unitetin në jugun global. Sipas agjencisë së lajmeve, Xi bëri këto komente gjatë një takimi në Pekin me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov, i cili ndodhet në vizitë. Ai u bëri thirrje të dy vendeve të marrin përsipër përgjegjësitë e tyre si fuqi të mëdha dhe anëtare të përhershëm të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Presidenti i Kinës tha gjithashtu se stabiliteti dhe siguria e marrëdhënieve Kinë-Rusi janë veçanërisht të vlefshme në mes të një peizazhi ndërkombëtar të ndryshëm dhe të trazuar. Kjo ishte e gjitha për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.